Në Shtetet e Bashkuara ka ardhur për të marrë pjesë në takimet e Bankës Botërore dhe FMN-s një delegacion nga Kosova. Sot kemi të ftuar në studio guvernatorin në detyrë të Bankës Qendrore të Kosovës, zotin Fehmi Mehmeti. Mirëmbrëma, zotin Mehmeti. Mirëmbrëma. Zotin Mehmeti, zgjedhjet e parakoshme në Kosovë dhe më vonë vonesat në formimin e qeverisë kanë ndikuar në vonesën e zbatimit të marrëveshjeve të Kosovës me organizatat ndërkombëtare. Nga takimet që keni patur këtu në FMN, çfarë programesh keni nënshkruar? Si është gjendja e zbatimit tyre? Fillimisht më lejoni të ju falenderoj për ftesën, për mua është kënaqësi që jam pjesë e misionit tuaj. Sa i përket vonesave që kanë ardhur rezultati i zgjedhjeve që ju i përmend më herët, nuk kanë ndikuar në raportin sa i përket Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore. Ne gjatë kësaj vizite, takimet që kemi pas me ku fillu thesarët amerikanë, përfasuesit e thesarët amerikanë, zëvendës presidentin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, përfasues tjerë të Fondit Monetar Ndërkombëtar, planifikojmë që të kemi takim edhe me zëvendës presidentin e Bankës Botërore, po ashtu edhe me staf tjetër nivellit Bankës Botërore, vlerësojnë shumë të arriturat që kanë ndodhur në Kosovë, sidomos në fushën e sektorit financiar, që është njëri ndër kontribuesit më të mëdhenj në zhvillimin ekonomik. Në këtë kontekst do kisha përmend sektorin bankar, është një prej sektorëve që vlerësohet dhe ka një dikon rreth 70% asetë në kuadër sektorit financiar. Është një prej sektorëve që ka rritje të vazhdueshme prej vitin vetë, nëse shohim nivelin e kreditimit, kemi një rritje prej 10.03%. Nëse shohim nivelin e depozita, po ashtu në baza vjetore ka një rritje prej 7.5%. Po çfarë përfshin programi që keni nënshkruar me fondin? Për momentin nuk kemi nënshkruar marrëveshje me fondin, është çështje e negociatave dhe nuk planifikohet që Kosova të jetë në program me fondin. Kemi qenë në programin, është përfunduar programi që ka qenë më herët, ose që ndjehet programi stand-by, ku qeveria e Kosovës dhe Kosova në tënësi i ka pas disa obligime. Në këtë kontest edhe Banka Qendrore ka pas disa obligime ose kritere strukturore të këtij programe, të cilat i kemi përmbush me kohë, disa edhe para kohë. Mund të përmendni disa prej një nuk planifikohet që për momentin Kosova të ketë ndonjë marrëveshje ose program me Fondin Monetar Ndërkombëtar në këtë periudhë kohore. Qeveria e Kosovës është vazhdimisht në presion në kërkesave për rritje pagash ose për kujdesin e shtresave në nevojë. Ndërkohë që ndodhet para një presioni që mos arris deficitin buxhetor, si do të veprohet në këtë situatë? Nëse shohim nivelin makroekonomik, shihet si ka një trend rrethës. Kemi arritur të trujmë stabilitetin makroekonomik dhe nëse shohim vlerësimet që i kemi pasë, kanë qenë që realisht është vlerësimi enti statistika ose agjencion kredibil për të bërë vlerësimin e rritjes ekonomike në gjashmajorën e këtij viti, pra vitit 2017. Kemi një rritje ekonomike dikon rreth 4.3% për 6 muajin e parë dhe projeksionet tona si Bankë Qendrore janë që rritja ekonomike të jetë dikon parafrasisht 4 deri 4.5%. Prandaj gjithë në këtë kontest kanë ndikuar kryesisht kërkesat e brendshme si rezultat të rritjes konsumit dhe rritjes së investimeve. Kemi një mund të them kushtimisht një deficit tregtar, mirëpo në realisht nëse shumë segmente brenda ka segmente që kanë bërë progres, si që janë eksportet, cilat kanë shënuar një rritje gjatë kësaj periudhe kohore, po ashtu edhe remitencat kanë shënuar rritje, që janë një burim i fuqishëm i financimit në Kosovë, dikon e se shohëm për këtë periudhe kohore në baza vjetore, kanë bërë një rritje dikon rrët në mbi 11%, po ashtu edhe të investimet e huja direkte që janë një ndër. Po investimet në Kosovë janë rritur, janë paksuar kohët e fundit në Kosovë dhe specialistët përdoren si argument korrupsionin. Sa ka penguar korrupsioni në hyrjen e investimeve të reja në vend? Unë dashta këtë nalëm faktikisht të them që ka rritje të investimet të huja. Nëse u shohën baza vjetore, dikon dhe 64.2% është rritje e investimet të huja direkte. Kryesisht, nëse him brenda strukturë të investime të uja direkte, shohim se kryesisht në fushën e patunshmërisë dhe investime tjera. Prandaj, përdojmë kushtimisht dhona të klasin, diska tjetër, se kemi një rritje. Në që farë fushën që janë rritur këto investime? Kryesisht, dikon, nëse shohim investime të uja direkte, dikon dhe 50% ose 53.2% sakt shifra, janë të dedikuarën në fushën e patën qëperis. Ndërko që bankat në Kosovë kanë likuiditete dhe nuk kanë borgjet të këqia, nuk ka patur kreditim të sektorit privat. Si do të veprohet për të dhënë kredit për sektorin privat? Ne e përmenda dhe në fillim që kemi rritje të vazhdueshme të kreditimit, kemi një rritje ndikon
10.0. Po në raport me vendet të tjera të rajonit, Kosova është nga vendet që në proporcion me prodhimin e përgjithshëm ka më pak kreditim për sektorin privat. Do të ndohen edhe aty. Kemi krahasohen. Kemi një rritje për 10.03%, domethënë që është një rritje vlerësoj konsiderueshme e kreditimit dhe kryesisht nëse shohim strukturën brenda të kreditimit, kjo rritje është rezultat i kredive të reja që ndodhin te bizneset dhe po ashtu ka, është e vërtetë ajo që përmend edhe ju, kemi një përqindje që është e ulët shumë, diku në 3.6% janë kredite përfrymuese ose kredite këqija në Kosovë dhe kjo ka ndikuar që të bankat faktikisht të jenë edhe profitabile në këtë rast për arsye se nuk kanë nevojë me ndarë rezerva për ose provizionojnë kredite këqija. Kredite këqija, edhe pse kanë një nivel shumë të ulët, janë mirë të provizionuar. Kur e përmenda shifrën për 10.03% rritjes së kredive, është një tregon atë faktin që sektori bankar është një ndër shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik në Kosovë. Zoti Guvernatori, falenderoj për intervistën dhe ju uroj gjithë mirat. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Mirupafshim.